Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi sërish në emisionin ton Realitete Ekonomike. Duam të flasim për një të dhënë të dalë kohët e fundit që është shumë interesante. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka bërë me dije që për 6 muajin e parë të këtij viti na kanë vizituar vizitorë të huaj 4.5 milion vet. Dhe sipas saj pritshmërit janë që të kemi deri në 14 milion vizitorë të huaj gjatë gjithë këtij viti. Për të folur për mënyrën si po i presim, cilat janë sfidat e industrisë son numër 1 të vendit, që është industria turistike, kemi ndenjë të kemi një nga specialistët më me përvojë dhe më të mira të kësaj fushë. Dhe pikërisht zonjën Evila Popa, zonja Popa, përshëndetje, mirëseardhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Zonja Popa, sikurse e përmendëm, zonja ministre foli për pritshmëritë tona për gati 40% më shumë vizitor të huaj në vendin tonë këtë vit në krahasim me vitin e kaluar. Pra 14 milion qytetar të vizitor të huaj. Do arrim, është një sfidë e madhe për të gjithë strukturat tonë pritëse si pas jush? Po, parashikimet besoj ka një bazë në të cilën ato vlerësohen. Dhe nuk është çudi, do më thënë që ti kemi këto numra. Sfida jonë kryesore është menaxhimi i këtyre mbërritjeve, do të thoja unë, jo vizitorve, po mbërritjeve që ne kemi në aeroportin e Tiranës, për shkak se ato janë shifrat të sakta, por ama për të qenë turiste dhe që ato harxojnë në vendin tonë dhe sjellin ekonomi, ne duhet i shohim këto shifra duke u atashuar më shumë me strukturat akomoduese, të cilat janë hotele apo mund të jenë dhe apartamente apo Airbnb që përdoren. Në mënyrë që ne kemi një realizim më të saktë të numrave dhe të dhënave që na duhen për turizmin edhe të kemi një planifikim më të mirë. Sonja Popa, në gjykimin tuaj 40% më shumë mbritje, sikur se ju me të drejtë e thatë në fjalorin profesional turistik, në destinacionet tona turistike, në gjitha qytetet tona pritsen, në mjediset pritsen, në fshatra turistik, a do t'i vendosin këto kapacitete në një presion, apo në gjykimin tuaj kemi kapacitetet mjaftueshme? Po, kapacitetet me sa duket janë të mjaftueshme, pasi shpërndarja e këtyre mbritjeve jo e gjitha shkon në hotele, le themi ne. Por mund t'jen edhe apartamente apo Airbnb, që së fundmi ka marrë një hof të madh, si kudo edhe në botë, jo vetëm në Shqipëri. Po, për shkak të numrit të madh të ngritjes së këtyre mbritjeve, atëre në Shqipëri është më e dukshme kjo dukuri. Ndërkohë, ky numër i mbritjeve kur flasim mund të jenë edhe njerëz të cilët përdorin aeroportin e Tiranës për të dalë dhe për të futur për udhëtimet e tyre në Europë apo në destinacione që ato duan të shkojnë, që mund të jenë njerëz nga Kosova, mund të jenë nga Mali i Zi apo nga Maqedonia e Veriut. Sikundër dhe ne më përpara përdornim aeroporte të ndryshme që ishte i Maqedonisë së Veriut për të lëvizur jashtë vendit. Kështu që është e mundur të menaxhohet, por me një planifikim të mirë. Si jemi me standardet e shërbimit dhe të mikpritjes, zonja Popa? A kemi patur mundësinë të përmirësohemi gjatë viteve të fundit, apo kemi ngelur në vend numëror? Unë besoj që kemi patur mundësi të përmirësohemi, patjetër çdo zhvillim sjell me vete edhe mënyrat e përmirësimit të infrastrukturës si nga ana e ndërtimeve, por edhe nga ana e burimeve njerëzore, pasi njerëzit janë më të vetëdijshëm se kujt do t'i shërbejnë edhe çfarë produkti ato ofrojnë. Por kjo është një punë e vazhdueshme dhe nuk duhet të ndalet asnjëherë, sidomos me burimet njerëzore, ne kemi përpara një sfidë shumë të madhe. Një tregues i rëndësishëm i cilësisë së shërbimit që ofrojmë në industrinë tonë numër 1 të vendit, siç e theksuam, atë turizmit, e përbëjnë komentet e vizitorëve të huaj në rrjetet sociale. Ju i ndiqni prej kohësh tashmë. Në gjykimin tuaj, vitin e kaluar, sipas shumë të dhënave, këto komente ishin më e shumta pozitive. A kemi ndonjë shenjë shqetësuese këtë vit apo gjithçka shkon mirë? Komentet janë për njerëzit dhe për shkak të pritshmërive që ato presin, vizitorët mund të jenë të huaj, le të themi ne, por edhe nga emigrantët tonë, të cilët vinë në Shqipëri, edhe jo të gjithë përdorin akomodimit tek të afërmit ku kanë qenë, po lëvizin në vendet anima.
Unë besoj që komentet janë pozitive, por ne do të presim të shohim fundin e sezonit, qofse flasim për këtë sezon, për të parë se si ka shkuar e gjitha. Megjithatë, e rëndësishme është që ndjekja e këtyre komenteve, sidomos në platformat e Booking.com apo TripAdvisor, ndiqen kryesisht nga kompanitë të cilat janë të regjistruara në këto portale, dhe ato me profesionalizmin që i shoqëron, i kthejnë përgjigje kujdo klienti i cili mund të ketë një koment apo të kërkoj një shërbim më të mirë. Në gjykimin tuaj, po e ndihmon turizmin ton hapja e akseve të tilla të rëndësishme rrugore, si segmenti Thuman Kashari i hapur më 30 qershor të këtij viti, apo tuneli i Llogërasë i hapur për të gjithë udhëtarët në Peskorik? Pa tjetër, çdo zhvillim për të pasur një kohë më të shkuar në lidhje ndërmjet një destinacioni A në destinacionin B, e ndihmon udhëtarin apo vizitorin që të mbëri më shpejt në këtë destinacion dhe këtë kohë ai ta shfrytëzoj apo ajo pa familja ta shfrytëzoj në mënyrë të mirë në destinacion, që mund të jetë restoranti, mund të jetë një vizita në një atraksion tjetër më të mirë e kështu me radhë. Megjithatë është e rëndësishme që hapja e këtyre akseve të shoqërohet me një planifikim që akset e bën përparme të jenë në funksion të atyre udhëtarëve të cilët do duan të përdorin këto. Kështu që kjo është e domosdoshme. Sipas operatorëve turistik, gjysma e parë këtij viti ka qenë shumë pozitive edhe për turistët që vinë nga Azia, sidomos nga Kina, por edhe vendet e tjera të këtij kontinenti të madh. Sipas jush, do të jetë ky trend pozitiv edhe në gjysmën e dytë të këtij viti dhe ç'mund të bëjmë për të shtuar ardhjet e tyre në vendin tonë sepse potenciali kuptohet është i jashtëzakonshëm? Kryesisht, ardhjet nga vendet e largëta organizohen nëpërmjet agjencive të udhëtimit apo tur operatorëve. Dhe në fakt ne gjithmonë duhet të presim se si do të shkojë apo si është planifikimi i këtyre tureve nëpërmjet komenteve apo të dhënave që ato japin. Ndaj është shumë e rëndësishme për mua që kur parashikojmë mbledhjen e të dhënave, ne duhet fokusohemi në bizneset private të cilat na i sjellin këto dhëna, të cilat janë hotelet apo tur operatorët apo agjencitë udhëtimit të cilat menaxhojnë grupet apo ardhjet individuale me grupe të vogla, të mëdha apo të vogla dhe feedbacku i tyre është shumë i rëndësishëm në mënyrë që ne të kemi një planifikim më të mirë për vitin e ardhshëm. Me liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës për të udhëtuar në çdo vend të Bashkimit Evropian, në gjykimin tuaj po na mungon një burim i madh i turistëve, vizitorëve të huaj në vend, dhe nëse po, si mund ta rekuperojmë ndoshta me oferta akoma dhe më tërheqëse për qytetarët e Kosovës? Unë mendoj që kjo është një gjë natyrale që ka ardhur. Si kundër edhe ne, na u hapën vizat edhe patëm mundësi për të lëvizur, ashtu edhe shumë mirë që qytetarëve të Kosovës i është dhënë kjo mundësi. Ajo çka ne duhet të bëjmë është që të përgatitemi për lëvizjen, le të themi nga shërbimi vetëm të qytetarëve të Kosovës, të cilët vinin për shkak të pamundësisë së vizave në Shqipëri, por për t'i dhënë atyre një produkt i cili duhet t'i shërbejë edhe njerëzve të cilët preferojnë të vinë në Shqipëri. Që do të thotë, nëse për momentin e kemi Shëngjinin dhe Velipojin, meqense është më afër tyre për të ardhur për qytetarët e Kosovës, por ama ka qytetarë të Kosovës emigrant, të cilët vinë nga Gjermania apo nga vende të ndryshme, Zvicra e Merat, të cilët preferojnë jugun. Dhe ajo çka ne duhet të bëjmë është që kujdo kombësie që vjen për të pushuar në Shqipëri, ne të jemi të përgatitur t'i ofrojmë një produkt cilësor dhe sipas natyrës që ato kërkojnë, në mënyrë që ky raport ndërmjet cilësisë së produktit dhe çmimit që në vend të jetë një raport i drejtë. Pyetja e fundit për bisedën tonë sot, zonja Popa, një prognozë tuaj, një lutem, për turizmin ton në gjysmën e dytë të këtij viti, dhe ndoshta edhe një mesazh për ata 10 mijëra qytetar që me aktivitetin e mikpritjes së turistëve ju përmendët janë pikërisht këto platformat që edhe ata u drejtojnë, Booking.com apo Airbnb, kanë lidhur në shumë mënyra edhe jetën e tyre, jo vetëm në jug, por edhe në Durrës, Shëngjin, siç e juve përmendët, Velipoj dhe në 10 fshata turistik të vendit.
Po ne un besoj që do të jetë edhe gjysma e dytë, shumë e mirë, patjetër. E rëndësishme është të kuptohet nga kushdo që është i lidhur me këtë industri të turizmit, që kushdo që provon apo merr apo blen produktin, të ketë një pritshmëri të saktë, sa më afër asaj, do të thënë që do të ndodhi, pasi njerëzit që vinë për të pushuar apo të jenë udhëtar dhe për të pasur një eksperiencë në Shqipëri, blen një produkt të cilin ato akoma nuk e kanë prekur me dorë. Kështu që ato në vetvete prenotojnë, rezervojnë një produkt që është imagjinar. Dhe ndaj ajo çka ato blejnë është eksperjenca. Dhe ne duhet fokusohemi shumë që kjo eksperiencë të jetë maksimalisht sa më e mirë për atë çfarë ne i ofrojmë. Pra, turisti, vizitori apo udhëtari të jetë shumë i kënaqur nga ajo çka merr, po dhe ndërkohë ai t'i thotë edhe njerëzve kur kthehet mbrapsht atje që kjo eksperiencë ishte shumë e mirë. Nga kjo gjë përfitojnë jo vetëm vizitori, po dhe edhe njerëzit të cilët merren me këtë industri, sepse të ardhurat e tyre do jenë të kënaqshme, po dhe të vazhdueshme në vita. Zonja Popa, ju faleminderit shumë për këtë bisedë sot në studio. Faleminderit juve. Të nderuar miq, ju faleminderit që na ndoqët dhe miru pashim takimet e ardhshme.